Saimir Pirgu, tenori shqiptar me famë botërore, mbushi mbrëmë sallën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, duke dhuruar emocione të papërsëritshme. Në muajin dedikuar ndërgjegjësimit për sindromën Down, Saimir Pirgu performoi edhe në cilësinë ambasadorit të posaçëm të kauzës për personat me sindrom Down në Shqipëri. Por emocionet kulmuan edhe me interpretimin në piano të 17 vjeçares kosovare me sindrom Down Medina Surdulli. Pas performancës, tenori Saimir Pirgu ndal te kauza dhe mesazhi kryesor i organizimit të këtij eventi, sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi ndaj personave me sindrom Down. Kjo mbrëmje dedikohet personave me sindrom Down. Unë kam marrë guximin të bëja një gjë të këtij lloji duke dëgjuar zërin e një nëne. Dhe gjatë gjithë këtyre 3 ditëve jam përcjellur me lot nga mesazhet e njerëzve dhe nga çdo dëshirë e mirë e tyre për të më shprehur faleminderit Saimir. Unë do t'ju kthej atyre këtë faleminderit me një faleminderit të madh nga ana ime, që ata, sidoqoftë edhe me një përkëdhelje, me një buzëqeshje dhe me një fjalë të bukur, munduan realizimin e kësaj kauze kaq hynore. Në këtë koncert operistik, i cili ka ardhur në dirigjimin e maestro Zhani Ciko, në interpretimin e orkestrës simfonike të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, u sollën për publikun e pranishëm pjesë nga kompozitorët më të mëdhenj si Verdi, Mozarti, Puccini e të tjerë, si dhe u interpretuan edhe pjesë nga repertori shqiptar si e bukur Arbëri. Ky event muzikor erdhi në kujdesin e veçantë të Ministrit të Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Veliajt, i cili u shpreh kështu në fund të eventit. Unë e di që ju keni mundësi, që në organizatat tuaja, në bizneset tuaja, në zyrat tuaja pranë qeverisë ose pranë çdo institucioni tjetër. Ju keni mundësi që të plotësoni kuotën për 4% të punësuarit për djemtë dhe vajzat shkëlqyer që janë të pakufizuar në aftësinë e tyre dhe do doja që ta konsideroni seriozisht që përveç kontributit hënës, siguroheni që punësoni njerëz. Të pranishëm në këtë aktivitet kanë qenë edhe figura të njohura të politikës si ambasadori i BE Etore Sekuj, ministri i shëndetësisë Ilir Beqa dhe personazhe të tjerë të fushave të ndryshme.